Unë ftoj në studio 2 personazhe, vinë për të parë në studion time, në fakt. Njëra është ish mis. Ka qenë mis, ndoshta mis i parë në Shqipëri, që në moshën 15 vjeç, tani jeton për një vit e gjysmë dhe shkollohet në Francë, në Paris, vjen me mikun e saj dhe me bashkëpunëtorin e saj, me një fotograf të papar, ndryshe nga gjithë dynjaja, një fotograf tashmë i ndërkombëtarizuar për nga fama, sepse është njeriu që i ka bërë i vetmi. Vite më parë, grua së Donald Trumpit, Melanie Trump, i ka bërë fotot nudo, sonte zonja zotëri në këtë rrëfim ekskluziv, fotografi që i ka bërë Melanie Trumpit, grua së Donald Trumpit, që pritet jetë zonja e para e Shëbas, fotot nudo dhe fotot duke u puthur me një femër tjetër, Melania me një femër tjetër, nuk e di se e keni para apo jo, por sonte i kemi ekskluzive dhe rrëfimin dhe fotografi sonte. Ai së vjen së bashku me Mikeshën dhe me bashkëpunëtoren e tij, Egla Harxhi dhe Alexandre de Basseville. Njeriu që ka bërë foto. Njeriu që ka bërë foto dhe Melanie Trump. Me siguri dhe ke fituar një dorë një parash. Foto që janë publikuar në New York Post vetëm pak javë më parë. E pastaj kanë bërë giron e gjithë botës. Et ça fait plaisir, Alexandre. C'est un petit cadeau pour toi. Bon, on se tutoie ou on se vous voit là? On se tutoie. On se tutoie, Je d'accord. ne vous vois que ma famille. D'accord. On se vous voit, il a dit? Non, on se tutoie. On se tutoie. Même si t'es noble, on se tutoie. Je te tutoie. D'accord. Toi, je te tutoie. D'accord, merci beaucoup. Les autres, je les vous vois, mais toi, je te tutoie. D'accord, merci, c'est gentil. E Alexandre de Basseville, zona zotit, se kuptoni, jeton në Paris. Do flas pak më pas për origjinën e tij në fakt. Jeton midis Parisit, Londrës dhe New Yorkut. Po. Duhet thënë kjo që bravo Berti. Egla Harxhi, zona zotri. Yes. Egla Harxhi, zona zotri, është një vajzë shqiptare e cila për një vit e gjysmë jeton në Paris, po shkollohet në shkollën në Cours Florent, është një shkollë aktrimi dhe modelingu. Egla në fakt... Aktrimi në fakt. Aktrimi. Po ti merresh dhe modeling tërkohë? Merrem, por jam në agjenci modelingu edhe Bukur talentesh. shumë. Dëshojmë sa fotot tua të papara, pak më mbrapa. Patjetër. Po mua më pëlqevi sepse Egla kur folën bashkë telefon më the edhe Aleksandri nuk mërzitet, do vinë të dëgjoni një debat, nuk do zgjasë shumë midis Robert Ali e Dragot, një piktor i njohur që me siguri ti Egla e njeh Robertin. Po, patjetër. E njeh Robertin? Jemi parë disa herë në për festivale filmatique. Lui, il est peintre. Njefemi dhe nga Ça fait afër. des années qu'il fait ça. Il boit du raki tout le temps, lui. Oui. Ah ouais, C'est bon. Piraki gjithkohon. Piraki gjithkohon. c'est bon. C'est bon pour la santé. Et il vit, pour la santé, et il vit à Oui, la Bruxelles. circulation et tout. Ouais, il m'a dit. Et la santé D'accord. spirituelle aussi. Il m'a dit. Ah, vous êtes parlé déjà? oui, Pas kanë folën pas kuintave. Sofi, erdhi Kaçi? Atëre, pas se shohim fotot nudo të Melanizën e zotëri. Para se shohim fotot nudo të Melanizën e zotëri, që kanë bërë giron e botës, dhe njeriu që ka bërë të foto është këtu në studio, Alexandre de Basseville, dhe para se flasim me Egla Harxhin, ç'është kjo aventurë e bukur, si e morën vesh lami një vit më parë në Shqipëri. New York Post i ka botuar fotot e Melanis duke u puthur me një femër tjetër në krevat nudo, janë fotot e para dhe të vetme nudo që Melania, e cila pritet bëhet zonja e parë e shtëpisë Bardh, kanë dalë, janë publikuar, dhe ky është, duhet thënë fati apo jo, i Aleksandrit, i cili ka bërë të foto ndoshta 20 vjet më parë, 15 vjet më parë, në vitin 97, 96. Ouais, Ça fait c'était à 20 ans. ça fait 20 ans déjà. Ouais. C'était 80 96, ouais, 96. 96. Ouais. Mais pourquoi tu dis 90? C'est les Belges qui disent 90. Parce que j'ai grandi en Suisse. Ah bon, d'accord. Ok, d'accord. C'est le vieux François, en fait. C'est à cause de De Gaulle. Ah, d'accord, d'accord. Oui, mais c'est des gens qui... Tu vois, qui On va pas profitent parler de- français tout le temps parce que... C'est plus facile. Oui, on va parler. Nuk të flasim gjithkohës frëngjisht, e dini që ju e dini shumë mirë frëngjishten, më mirë se ne.
Të Basville dhe Egla Argji, zoja zotri. Të vajzë simpatike, të papar. Në studion Paris për aktrim në Kuf Loho. Dërsa Ale të Basville është fotografi i njohur tashmë në gjithë botën, i cili ka bërë 20 vjet më parë, në vitin 1996. Fotot nudo Melanie Trump, që pritur të bëjë zonjë e pare, shëbaz. Më kaloj Berti për para, këta. Shikojni fotot nudo me një kërë në studio, jemi në të ndiri pak të fotot. Ndiri pak. Ku jele vjo? Mosik! Një vetëm një foto nudo të Aleksandrit dhe asaj. Kemi një pauzë. Ja ku janë. Melanie bashkë me qodin e saj suedeze, në Ljerin Eriksson. Melanie Trump, foto që ka bërë njeriu që ka në studio. Ale të Basville. Ledje i ka mbuluar sigurisht se on bu e pa. Ja ku janë fotot që ka bërë Aleksandri Levjo, më shumë të Aleksandri dhe unë. Po. Ky është njeriu që ka bërë të foto. Iku tani është momenti këtyre. Mbrapa. Ledi në qofë se kemi një pauzë dhe i kthejmë pas pak, apo do vazhdojmë direkt. Ej! Ale të Basville, foto ekskluzive kam për Gjiron e botës. 20 vjetë eksperiencë, Ledi o! Në tregun e karburanteve, pyton, i ti ka shenë. 20 vjetë eksperiencë tregun e karburanteve, me 70 pika karburanteve në gjithë Shqipërinë. E i vetëmi karburant në Shqipëri që garanton cilësinë më të mirë, quhet Alpet. Ky është drejtimi, jeni të mirëpritur. Menaxhimi i ri, vizioni i ri, drejtimi i ri. Ledio, mos harro të furnizohen me blak. Vetëm te Alpet sigurisht. Ja, dëgjoni. Alpet, ky është drejtimi. Boku! Bravo. Hajde dori. Nami të Eglo Ledio, të Rua Gavajës. Te kompleksi Park Construction Eglo tashmë dhe disa muaj ka hapur showroomin në Tiranë, ofron ndriçues austriak për gjitha ambjetet tuaja, kualitet europian, mbi gjitha çmime fantastike. Ndriçues LED që kursen mbi 80% energji elektrike dhe shumë tjera. Speciale, kujdes. Te Teoren dhe Eglo tashmë ka vëlluar sezoni festiv. Skondo deri 70% dhurata dhe shumë surpriza vetëm te Eglo. 7 ditë në javë, nga ora 8 dhe në orën 9 të darkës. Në rrugën e Kavajës, në kompleksi Park Construction, ose ish parku autobusëve, Eglo ka një super slogan të thjesht fare, dhuro dritë, dhuro Eglo, është e thjeshtë. Vazhdo rrugën e Kavajës drejt fare ecëse, te parku i autobusëve, ish parku autobusëve, fat krat majt, ja të shumë dyqani, Teoren Eglo, e papare. Aleksandri është në fond dhe pavarë. Je me kafe ama kapsul zonja zotri. Kam përshtypjen se Aleksandri qërë të t'i pëlqej një muzik pak më e fort se kjo. Pa, tekno. Jo tekno, do t'jetë në një gjë rock e fort, apo jo? Tu. Kështu një qërë që se nga gjë në gjithë fort, prasë shumë që reagimin e Aleksandrit. Me qëra fjala, Robert Aria ju këthyë e prapë sigurisht, në duke vendosi të mbyllë të ati debatin me kaset, ne të flasim pas pak Robert për unazat. Me që rafja Robert, je kujos... Harove bastunin. Bastunin... Tani do shojmë pak foto të Aleksandrit, që më ka ardhë me Eglën, zënja zëty me Egle Argjin, shqiptare që jeton në Paris, dhe që do flasim pas pak, do tërgoj se kush është Egla për gjithë ju që se mbani mënd, që ajo në moshën 15 vjeç, u zgjot Miss Albania. Por Egla sot do të falenderoj se mësol dhe Aleksandrin, këtë personazh tashmë të njohur në gjithë botën, si njeriu që i bëri fotot e para nudo, dhe të vetmet Melanie Trump, që pritet të jetë zonja e parë e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ja shikoni dhe do na i komentoj Aleksandri për qefin e vet. Jo tani çer, jo tani. Jepi Ledio të shikojmë fotot që kanë dalë në New York Post vetëm pak javë më para, apo jo, Aleksandr? Në New York
dalë në Në gusht. në gusht, ka dalë në gusht në verë, po. Në gusht. Disa muaj përpara, ja ku Pastaj ja. janë marrë nga të gjithë mediat. Alessandro, est-ce que tu peux nous commenter un peu les photos là que tu as faites il y a 20 ans? Këto foto janë bërë në 96 Aleksandri që është fotografi, do na i komentoj pak. Është Melanie Trump së bashku me një modele, me një kolege të saj, zonja Zotrinj, që po i bën fotot nudo Melanie Trump. Po Alexandre, oui. D'abord, je peux dire un truc. Moi, j'ai jamais eu la chance qu'on me traite de PD. Au contraire, les mecs, ils ont toujours eu peur parce que... Egla, për këthim. Për... Do të përkesh shqip tani këto, thot Alexandri. Fais ton boulot. Ah ouais. Tu peux pas? Ah oui, oui, je peux, mais il part très vite. D'accord. Alors, en fait... Unë s'ka pasur asnjëherë shansin, tha Aleksandri, që të më trajtojnë si homoseksual, tha. Vu que je couche avec toutes les filles et que je suis sorti avec que des top modèles, des actrices et des chanteuses, Sepse unë thot unë shkoj me çdo femër thot dhe që kam shkuar në krevat thot me gjithë modelet dhe me top modelet thot dhe me j'adorerais que les mecs croient que je suis PD, ça me permettrait de coucher encore plus de filles. Unë do vdisja thot që meshkujt të më Et moi, konsideronin je profite de ça, mon të më vieux. konsideronin homoseksual thot. Moi, je profite de ça. Déjà. Ja një sekondë bëj përkthim. Një sekondë bëj përkthimin bë. Jo, po do bëj përkthimin e atij, s'po të bëj të dy. Je profite de ce qu'il dit. D'accord. On me traite comme Po, ti homosexuel. s'uleta për ktheja që të them vetëm. Po mundurin e kështu bërt është e pamundur. Jemi 3 zëna të njëjtën kohë, një zhurmë e papar. Jepi. Aleksandri tha, unë doja të më trajtoni si homoseksual, duke referuar debatit të kaset njëftaret me Bertin, sepse tha, kjo do më bëndet përfitoja më shumëta për të shkuar me më shumë femra tha në shtrat. Dhe Berti thot, unë përfitoj nga thashë themi që hapet për mua, sa më shumë thonë homoseksual për mua, thot Berti, aq më shumë afrohen femrat edhe dhe që u shkajve femra, thot Berti. Tari që dëgjon gruaja nuk ka asnjë problem, dëgjon gruaja ndërkohë në Belgjik. Moza thot asgjë moza. Jeta e një artisti pa muzat. Pa muzat nuk Qa funksionon. kuptimi ka. Bravo. Dhe muzat janë ato që... Moza që se na shikon. Gala bëjmë shaka, gala duhet jetë një gjumë. Oui, vas-y Alexandre. Donc, en fait, pour revenir aux photos là, ouais. comment ça s'est passé? La Si façon- ndodhi, i them, t'étais avec Egla Ah oui, j'étais en Albanie. en avec Albanie, Ella. l'été dernier là. Exact, on était en train de shooter sur une plage. Ishim duke u larë në plazh, në verën e kaluar së bashku me Pour Eglën. un magazine albanais. Ouais. On a fait une couverture, bëm një... Bëm një disa, kështu një kopertina bëm një për kopertinë të një reviste shqiptare, thot. shqiptare. Cila revistë ishte Egla? Hu, më duket. Anabel Anabel dhe ti më duket se ke dalë në kopertinë. dhe Story. Do e shohim foto tani. Ja Ledio i ka, mund t'i nxjerrin si simbolim. Po me një pas Melanis Ledio që mos ngatrohen, mos thonë njerëzit kush është Melania apo Egla tani kë po shohim. Se ka dhe Egla sa foto. Çane, vetëm do të kemi kujdes mos mbi vendosemi se po flasim 3-4 veta në njëjtën kohë. Zot mi vendosemi, Po, ke drejtë. po, Berti Ui. sidomos. Po do të bëju përkthimin apo Egla se Berti nuk e le Egla. Berti do ma dash pak Eglën të përkthej të lutem? Yeah. Po, Egla, do përkthesh ti apo unë? Okej, po përkthej unë. Apo po e ke bezdi përkthej unë? Nga që përkthej ti. Jo, mund të përkthej, patjetër. Mundesh? Patjetër. Jepi. Vas-y Alexandre. Et donc, je reçois un coup de téléphone, je me dis, tiens, c'est marrant, c'est un numéro de New York. Tiens, c'est bizarre, je ne connais pas ce numéro. Et en fait, donc... Opa, Egla o vonua. Më bie telefoni thot isha me Eglën në plazh, thot, po qet. Duhet direkt. Më bie telefoni thot shoh një numër nga New Yorku, një numër amerikan thot, ç'është ky numër nuk e njoh. Se je di. dis 2 secondes. I thot Eglës një sekond. Një sekundë. Ha? Puis en fait, je suis parti une demi-heure au téléphone parce qu'en fait, c'était... Dhe unë nisa thot për gjysmë ore në këtë telefonat, Là, në c'était këtë bisedë telefonike. Murdoch qui m'a appelé pour... C'était qui? Murdoch, Rupert Murdoch. Murdochu. Po, Murdoch. E mori vetë Murdochu në telefon, që është pronari i New York Postit New apo York jo? Postit, Voilà, po. avec les avocats. Et donc, ils m'ont fait une proposition extraordinaire parce que Le mori Murdochu në telefon, thot bashkë me avokatët e tij dhe më bëri një propozim të pazakon, të jashtëzakonshëm. ça faisait 4 mois que j'avais des propositions de différents magazines dans le monde. Mais le New York Post est arrivé avec une proposition extraordinaire. Kisha 4 muaj thot që kisha propozime, oferta nga media të ndryshme thot, nga revista të ndryshme, por New York Posti thot më bëri një propozim C'est le magazine le plus vendu au monde. sepse është thot revista Më shqitur. më e shitur në botë New York Post. Et en plus, il y a tout le groupe Fox derrière. D'ailleurs, il y a le qui groupe développe, Fox, brava. voilà. Donc, ils m'ont proposé de faire, en fait, ce qui n'avait jamais été fait, 2 couvertures. Dhe më propozuan që të bënin 2 apertura, pra të Le zinë 2 dimanche ditë rresht, et le lundi. 2 ditë rresht, edhe të dielën dhe të hënën thot, fotot e Melanie Ça Trump. n'avait jamais été fait par aucun photographe. Et, Sepse nuk e kishte bërë as fotograf para meje këtë gjë. et en plus, ils n'avaient jamais publié de photos d'art, ni de photos de mode.
Dhe nuk ishin publikuar asnjëherë as foto artistike dhe as S'ka foto. ndodhur asnjëherë në historinë që New ata York Post i për të publikojnë. parë atëherë. Ouais. Për Donc, par donc c'est public. ça qui m'a intéressé parce que ce que Dhe kjo më je, interesoi, thotë. ce que je voulais, c'était qu'en fait le maximum de public Unë puisse doja thotë avoir maksimumin e accès publikut që të kishte akses për të shikonte à fotografitë à që la photo d'art et de mode, où normalement les gens qui achètent nos photos, Ah. c'est des gens très très riches, Në- qui vont dans normalisht des sot njerëzit galeries, që- dans des musées. njerëzit që blejnë foto thotë janë njerëz shumë të pasur thotë që i blejnë këto fotografi kur ato Je me suis toujours ekspozojnë për battu pour muze dhe për la gjëra. démocratisation de l'art. Unë doja thotë qëllimi im ishte që të demokratizoja sa më shumë artin. Voilà. Donc quand ils m'ont proposé ça, j'ai réfléchi évidemment. Donc mes avocats sont allés avec leurs avocats et Avokatët e mi thotë shkuan ça filluan a duré të u quelques lidhen me heures. avokatët e tij. Ça a duré quelques heures de transaction. Vazhdoi disa orë ky lloj transaksioni, kjo lloj negociate. Et puis donc c'était évidemment c'était le New York Post pendant 2 jours. Dhe New York Posti për 2 ditë me radhë, o mua dut, Voilà, në gushtin e vitit 2000, avec tout le këtij groupe, viti. avec tout le groupe E këtij viti, de, në gushin e këtij viti avec tout le 2015. groupe de télévision derrière. Me gjithë grupin e televizionit brava. Et il y avait en fait plus de Televizioni 150 kushtet e Fox News, jo. Fox Kushtet News, Fox tout, News. tout le groupe Fox. Tout le groupe Fox, d'accord. Ah, gjithë grupi Fox, po. Donc c'est énorme, hein, Ah. tu connais. Bien sûr. Bien sûr. Et tu avais en fait 150 passages de publicité sur le New York Post Dhe kishte 150 pendant 2 jours. 150 kalime publiciteti në New York Post vetëm për 2 Për ditë. 2 ditë. Incroyable. Mais attends, avant de faire un big up pour toi là, moi ce que je veux savoir, comment ils étaient, moi ce qui m'intéresse c'est de savoir l'origine. Comment ils savaient que tu avais ces photos? Enfin les médias, même avant. Pyetja ime që I bëj është si e dinin mediat që ti, Aleksandr de Brasville, Ale de Brasville, shkurt Ale de Brasville, kishe fotografuar Melanie Trumpin 20 vjet më parë, në vitin 1996. Alors, déjà, je suis syndiqué aux États-Unis. Alors, je ne sais pas comment on peut dire ça. Si më ta përfjen sëndike o Estados Unidos, Berto? C'est Sëndike o Estados Unidos. Kje më një të mundin, ngera duke marrë me këto budalliqet e se mesazhe në mos pak. Po t'jap kohë. Pastaj natë më vjen. Travaillons. Po të kesh mendje këtu më blak të Il faut biseda. travailler, il a raison. Ouais. Vas-y. Moi, je Ale. suis donc syndiqué. Syndiqué, ça veut dire que je suis représenté donc, par un groupe qui est un syndicat. Ah, d'accord. Voilà. Et ce syndicat, en l'occurrence, alors c'est la différence avec Syndicat, entre tu les veux États-Unis et l'Europe, c'est que ce syndicat il a été acheté par Bill Gates. A që kanë gataruar historia. Atëherë, Tani unë tani lot. ky Unë të lot grupi, tani këtu se bëhet shumë teknike. Sindikata përfaqëson gjithë Sepse duhet thënë që Aleksandri ka jetuar në Amerikë. Po. Para shumë viteve, Aleksandr, tu as vécu aux États-Unis. Oui, 18 ans. 9 ans à New York. Mais alors, j'aurais allé. dis-moi en quelques mots, pas, Donc, en fait, je veux pas des détails techniques. l'agence en fait qui me représente. Ton agence. Ouais, mon agence, Pra agjencia ime në Amerikë, ton Ouais, agence c'est l'agence de Honnête, Bill Gates. është agjencia e Bill Gatesit. Oui. C'est-à-dire, l'agence savait que tu avais ces photos-là. Ah oui, bien évidemment, elles sont syndiquées les Elles photos. sont syndiquées les photos. C'est-à dire, pra fotografitë janë të sont syndiquuara. copyrightées. Elles sont Janë të copyrightées. copyrighttuara. Ah, janë të copyrighttuara, pra ti ke depozituar këto foto. Sepse në Ah, rast ok. Maintenant j'ai compris. në rast se viden fotot ose ndodh diçka, Ah. ato janë të copyrighttuara dhe ti ke mundësinë që ti jetë. Super, pra, në moment që janë të copyrighttuara, askush nuk ka drejt t'i nuk ka drejt t'i botoj botojë, pa t'i publikojë. autorizimi dhe pa kontratën e Toutes mes photos sont copyrightées et sont représentées par cette agence super. au niveau mondial. Voilà. Dhe Pastaj donc, shpërndahen në të gjithë botën. dhe në momentin kur ti more vesh Aleksandr, e là il faut que tu le traduises ou je le fais. Në momentin kur ti more vesh Aleksandr që Donald Trump u zgjodh president, cilë është ndjesia jote? Ti e dije që kishe fotografuar Melanie Trumpin apo e se dije që ajo ishte gruaja e tij. Erdhëm në jo. Bah, ma photo, elle vaut plusieurs millions. En fait, tu les as Fotoja eu. tani. Ces millions maintenant, on peut dire que tu es très riche. J'ai un très bon art dealer. Ka një negociues arti, shumë të dealer arti. Non, mais- S'kemi termin në Shqipër këtë, De por toute që façon, l'argent, c'est pas important. Et Menaxher arti në të vetë. Ka Menaxher menaxherin e arti. tij që merret me Et- këtë. që merret me Arret jo. këtë. j'ai eu la chance Intelligent. de naître dans une famille d'argent, donc c'est pas ce qui m'a porté l'argent. Ah, sepse duhet thënë që Aleksandri është pasardhës i Pasardhës. mbretit të Norvegjisë, Araldi të parë, të Araldi të shekullit parë, të tetë. etj. Mos u largoni, do kthehemi prapë me Aleksandrin, me Bertin, me Eglën. Ja shikoni, pas pak do merrem me këto foto. Janë fotot e Melanie Trump, zonja Zotrin, që në 20 janar bëhet zonja e parë e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe këto foto i ka bërë në vitin 1996, personazhi i ka në studio i quhet Alexandre
në fakt quhet Jarl. Jarl. Aleksandr de Basville. Mos u largoni se kemi surpriza pyetja. Aleksandr de Basville, regla hafi zona e zotri. Arimi mbroma të gjithve, jemi rikësuar live. Ora në këto momente është 23:11 minuta në këto P3 emisionin tonë e liri që transmetohet pas pak orësh nesër në Klan. Edhe të dielën në Klan Kosova në Dalj. Jam në studio me Roberta Lietra Dog. Aleksandr de Basville, njeriu që ka bërë fotot nudo 20 vjet më parë, 96. Zonjë Sipar, që pritet të bëhet në datën 20 janar, Melanie Trump reagoi në faqen e zyrtarët Facebookut në zonë e lirë. Ja ku është. Edhe me qëra fjale jemi në studio me Ama kapsulë të zotëri me shijet ndryshme. Ja ku është. Bleni 500 kapsula Ama. Edhe do keni një Ekspres Falas, ekspresi që Ledio të tregoj tani në imazhe, kushton 14.900 lek, por po të mini 500 kapsula, ju e keni dhurat ekspresin, edhe ka menduar për ju Ama butik në blok, ka menduar Ama kapsul, oferta është e limituar, prandaj nxitoni. Në Spar, po bëhet nami në Shpar, Ledio në Shpar. Të gjithë blej në Shpar, si në gjithë botën dhe në Shpar, është një prim për ullje të vërteta për festa Shparit. Oferta kanë filluar dhe janë mbi 500 produkte, në super ofertë deri në 40% ullje. Në gjithë rjetin, blini gjatë muajit dhjetor, në çdo pikë Inter Shpar ose Shpar, dhe ke mundësi të fitosh një super makinë Force Fiesta me 0 km dhe 5 TV Samsung. Shërtoj ujde në datën 1 janar të edhjera shqiptare. Live në TV Klan. Një lajm i mirë për Elbasani, rjeti marketeve Orti është për Shpar. Kadri, sukses në partneritetin me Shpar që ka sot 16 vjetor, i gjithë Elbasani ble në Shpar Orti. Shpar jeton në mirë, shpenzon më pak. Aleksandri vetëm kërcenës i paparë. Aleksandr de Basville, fotografi, që ka bërë nukot e Melanie Trump, duar Donald Trump, i financuar të shqiptare një ofertë. Një personazhi ka parë, dhe vjen sonde që në vishë në zonë e lirë, nga Parisi, që ju që nga një jetër në gjithë, Londrës, Parisit, Shqiptër dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Eri bashkë me Mikeshin e zi. Egla Hardi në zotri, në shqiptare që tonë Paris, edhe që po shkollohet në kursion për aktri. Ue, do të gjidje për Aleksandri pa. Me Aleksandrin zbaron emisioni kur. Alberto, qa personazh i madh, po i lezeshëm, i bukur. Sofi, sa të vi personazhet e tjerë, më thuaj lutem që t'i ftojmë në studio. Dakord? Me qëra fjala, për gjithë ata që mbrim tani dhe që nuk e kanë dëgjuar pjesën para pauzës, le të kujtojmë që fotot e Melanie Trump që Ledio do i tregoj tani në ekran, janë realizuar nga Aleksandri që kam në studio në New York në vitin 1996, i inspiruar gjithmonë nga jeta e ti private, menazh à trois. Ja, shko si qesh. Vdes Aleksandri që gjithë jetën e ti në fakt, dhe tani s'është më ëndër, sepse ka bërë realitet,
E pas e liberalitet e gla, apo jo? Aleksandri vdes që të jetoj me dy femra njëkohësisht. Kjo ka qenë jeta e tij. Që në adolescent. Që kur ka qenë adoleshent, në fakt. Aled Bazvil, Ale e shkurt, Aleksandr Bazvil, ju të regoni se gjithmonë keni pas dëshirë që të keni një marrëdhënie me dy vajzat të ndryshme, dhe në fakt të keni bërë dhe në karierën tuaj si fotograf, jo më kot, fotot i të konë leti tani, Melania është me një vajzë tjetër. Melania është me një vajzë tjetër në shtrat, janë të dyja duke u puthur, duke përqafuar ja ku janë. Dhe Melania e cila është nga Slovenia, me origjinë, dhe ju këtë foto, Aleksandr, keni bërë për të reguar në fakt kontrastin midis lindjes dhe perëndimit, sepse vajza tjetër është nga Suedia, vajza tjetër i quhet Emma Eriksson. Emma Eriksson. Emma Eriksson. Dhe Melanie Knaus. Knaus. Mbi emri i saj i vërtet nga... Melania Knaus. Mbi emri i saj, se thuash, i vajzëris, tani quhet Melanie Trump, prej vitesh tashmë. Ale ju të regoni në fakt që në atë kohë Donald Trump ishte në një marrëdhënie me Melanin, në kohë që ju bënit foto në 96-ën, Donald Trump kishte një marrëdhënie me Melanin, apo jo? Po kishte të fshet. A ishte i martuar ndërkohë me gruan e tij para Melanis, dhe në fakt të juve jo ka konfirmuar Paolo Zampoli, drejtori i agjensisë modelingut në atë kohë. Është vërtet? Zampoli il t'a confirmé. Ouais, en fait, quand j'ai choisi donc Melania pour aller avec Emma, qui à l'époque était la top modèle de Mugler. Atëre, Emma ishte ejëria ose top modelja e Mugler në atë kohë. Suedezja, po, Emma Eriksson, Suedezja dhe po. ishte e famshme në atë periudhë, ndërsa... Donc Melania, elle avait 3 photos dans son book, donc je l'ai choisie parce qu'elle était jeune et parce que ça m'intéressait. Mais à l'époque, ça m'a fait plein de problèmes parce que j'étais marié avec une top modèle. Et je sortais avec d'autres top modèles. Okay, et donc voilà, ça faisait en plus des disputes entre mannequins, quoi. Atëre, Melania ishte e panjohur, kishte 3 foto në bukun e saj, kështu që në atë kohë ishte i martuar me një top modele. Dhe në fakt kishte shumë diskutime midis atij dhe saj. J'étais marié avec une top modèle et je vivais avec une autre top modèle, donc on faisait ménage à 3. Pra, isha i martuar me një top modele, ndërkohë jetonte me një top modele tjetër. Dhe inspiruar nga gjitha kjo, mori 2 vajza të tjera. Dhe inspiruar nga jeta që bënte vetë, mori 2 vajza të tjera për t'i vënë bashkë në një shtrat. Në një shtrat. Dhe të dyja nudo. Fakt, pati xhelozi nga ana gruas ti. Nga e gruas që e kujt gruaje? Gruas që martuar, top modeles. Ajo bu xheloze, elle est devenue jalouse? Elle m'a fait un scandale total. Un scandale. Parce que déjà, pourquoi c'est pas moi qui suis sur les photos? Parce qu'elle était top modèle, en fait. Et l'autre m'a dit, mais pourquoi c'est pas moi non plus? Les autres top modèles m'ont dit, mais pourquoi tu m'as pas pris moi? Po pra, të dyja ishin top modele, njëra gruaja dhe tjetra që ti jetoje. Të dyja bën xheloze, duke thënë që pse s'na bëre ne, po bëre këto të dyja, Melanie Trump më vonë. Që është e panjohur. Që ishte panjohur me këtë Emma Erikssoni, se fakt Melania ishte e panjohur në atë kohë. Non, elle était inconnue au bataillon. Elle était inconnue. Elle était inconnue, mais moi, ce qui m'intéressait, c'est de prendre des nouvelles filles. Në fakt, Ale ka bërë gjithmonë, këtë ka gjithmonë promovuar vajzat e reja, modelet e reja. Kështu që kjo është interesante. Donc voilà, donc au moment du booking où je rencontre Melania, në momentin e bookingut, në momentin e kur takohet me Melania, po. Donc je la trouve sympa de ça. Je sors du booking. Elle avait quel âge? Elle avait... Sa vjeç ishte Melania në atë kohë kur e takoi? 25 ans, ouais, je crois. 25 vjeç. 25 vjeç. Et tani është 45, tani bie 45. Le chef du booking, le directeur du booking, qui était Paolo Zampoli, me dit j'ai présenté Melania à Donald Trump, ils sortent ensemble. Do me thënë, drejtori i bookingut e merë në zyrë dhe i thotë që kam prezentuar Melaniën me Donald Trump. Me Donald Trump, pra ta tha ai ky, ta tha ky me origjinë italiane. Paolo Zampoli, po. Moi je lui dis je m'en fous. Dhe ti i the që as më intereson fare se në fund Donald Trumpi njihej si personazh i famshëm në atë kohë, po s'kishte lidhje fare me politikën, s'kishte shprehur asnjë ambicie për. Non, mais en plus, president. J'étais pas un photographe paparazzi ni un photographe people, donc Unë s'isha as fotograf, as paparazzi, sot as fotograf që bëja kështu photo people, në kuptimin foto të showbizit. Et donc je raconte ça à mon équipe qui était mort de rire. Et le directeur, par contre, le président de l'agence métropolitaine avec qui je travaillais, Thomas Zimmer, me dit non mais t'as fait un bon choix, je trouve que les 2 filles elles vont bien ensemble et voilà. Pjesa tjetër e ekipit i thanë ke bërë zgjedhje. Ke bërë një zgjedhje shumë të mirë sepse gocat shkojnë shumë mirë me njëra tjetrën. En fait tu dis Alexandre, tu dis que Melania
ti thua që Melania ishte shumë e vendosur për atë që donte të arrinte në jetë, dhe duke se ishte e përgatitur për këtë, ndryshe nga vajzat e lindjes, të cilat vinin në vende perëndimit të varfra dhe jo në gjendje të mirë, duke marrë parasysh që janë vitet e rënies komunizmit në vendet e lindjes dhe gjendja ekonomike ishte shumë e rënë, Melania, thua ti, Aleksandër, erdhi në New York me gjoksin e ribër, pra nuk ishte gjoksin e saj, kishte ribër gjoksin. Operacione plastike dhe me 2-3 foto në portofolin e saj. Pra, ishte një modele pothuajse e panjohur, ose e panjohur fare, por ishte shumë ambicioze dhe ishte shumë e përgatitur për atë që donte të arrinte. Ç'do thuash me këtë, Alexandre? Ç'do më thënë, pse e thua këtë? On est donc à la fin de l'ère communiste. Ishte në fund të epokës komuniste. Le mur de Berlin vient de tomber. Muri i Berlinit kishte pak vite kishte rënë. Et les filles commencent à arriver. Dhe vajzat nga lindja filluan të vinin. Les filles qui arrivent de l'Est à l'époque, elles ont un vrai problème de nutrition. Vajzat e lindjes i vinin në atë kohë të kishin probleme vërtet të ushqimit, dalloheshin, kishin probleme me ushqimin. Et on doit leur faire refaire les dents parce qu'en fait les dents sont pourries en général. Normalisht duhet të shkojë duhet të çojë te dentisti. Te dentisti, po çdo gjë. Te dentisti që t'i bëjë dhëmbët, se te dhëmbët i kishin pothuajse të kalbura, të prishura. Donc on a un exemple de filles qui ont rien à voir et tout d'un coup Melania arrive et ça n'a aucun rapport avec les filles qu'on a l'habitude de voir. Dhe Melania arrin dhe në fakt mbrin atje dhe në fakt është rasti që nuk ka lidhje. Elle est prête. Ai ishte gati. Sepse attention, fizikisht ishte gati. Dhëmbët i kishte në rregull, ishte e bukur. Tout. Sepse ajo vinte nga Slovenia apo jo? Ouais, elle arrive normalement de Slovénie. Oui, la Slovénie, ça fait la différence quand même. La Slovénie, c'est pas l'Albanie, c'est pas la Serbie, c'est... La Slovénie, c'est un État à l'époque de... En 96 En 96, c'est un État vraiment désastreux. Tous les Balkans, c'est un désastre. À l'époque... Avec des différences quand même. Il y a des différences, mais... Slovénie, c'est... Je suis allé en Serbie, en Croatie, etc. À l'époque, je suis sorti même avec une fille du Monténégro. J'étais avec une top modèle qui était du Monténégro. Mais qui a eu la chance de partir très jeune de Serbie et d'aller en Suisse. Donc les filles qui arrivent vraiment des pays de l'Est à l'époque, elles arrivent, elles sont dans un état minable. Bon, ishte një gjendje të tmerrshme vajzat që vinin nga lindja. Dhe aq më tepër që Melania vinte nga një background shumë modest. Shumë modest. Nuk kishte mundësi për të... Pa një reportazh fakt që në televizion. Elle vient d'une famille qui n'ont pas d'argent. Ouais, modeste en fait. Ouais. Plus que modeste. Plus que modeste. Mais elle était vraiment mignonne. Ishte vërtet kaq e mirë fizikisht? Elle était vraiment. Alexandre. À cette époque-là, je parle. Ce qui m'intéressait, c'était qu'elle était différente de Emma, qui représentait la Scandinavie. Ajo që më intereson në fakt është se Melanie Trump, më vonë u quhet Trump, po Melania ishte ndryshe nga Suedezja, nga kjo Emma Eriksson që janë bashkë krevat, le të i tregonë pas edhe fotot. Ishte ndryshe. Le contraste, il était incroyable. Il était incroyable. Pra ti i shef si artist, pra ti i pe si artist apo jo? Oui, complètement. Gjithmonë i ka parë në fakt. Dhe sigurisht do e bëj pyetje që u kanë bërë CNN-i, gjithë mediat, gjithë televizionet në Amerikë që ju keni bërë intervista, 41 orë intervistë keni bërë diku në muajin shtator, mos gaboj, të këtij viti. Ja u ka bërë pyetje të gjithë. Ti vetë Aleksandër, ke shkuar me Melanin ose me Emma Erikssonin, me kolegin e saj në atë kohë, pa patë një marrëdhënie seksuale apo jo? C'est une question que tout le monde... Oui, je sais, oui, është një pyetje që ja u bën të gjithë, po unë jam detyruar t'ja u bëj prapë sepse publiku shqiptar nuk e di. Non, mais je dévoile pas ma vie privée de toute façon et de ce qu'on fait après le shooting, mais pendant le shooting, on est très sérieux, on travaille. Gjatë shootingut, unë thotë zakonisht nuk dua që ta shpalosh jetën time private, ose çfarë bëjmë mbrapa me top modele, por sigurisht gjatë punës sot ne punojmë. Entre le shooting et ce qui se passe après, c'est deux choses différentes. Mais là, on peut le dire ce soir. Non, on peut pas le dire. Non? On peut pas le dire. Donc vous laissez ouvert là. Hein? Linjë të hapur. Non, on peut pas le dire parce que... Mund ta themi sot që keni pasur një marrëdhënie mbrapa apo jo me Melanin? Më thotë nuk mund të themi asgjë sot. Non, j'ai pas voulu avoir de relation avec elle. J'ai pas voulu avoir de relation avec elle. Ça, c'est une réponse alors. C'est moi qui n'ai pas voulu. Quoi. Ah, elle était prête en fait, par contre. Elle serait prête. On avait l'impression, ouais. D'accord. Kisha përshtypjen thotë se ajo ishte gati për të pasur një marrëdhënie ekstra profesionale, thotë, mbrapa,
Por isha unë që refuzova. Ouais, de toute façon, dans ce Mais milieu... pourquoi tu as refusé? Toi, tu adores les... Oui, en plus, mais en plus, les ménages à trois. il y avait d'autres top modèles qui m'intéressaient plus à cette époque-là. Et puis avec qui je kishte dy couchais, të modele tjera që më interesonin më shumë avec në qui atë je moment. couchais déjà. Et, Me cilat unë shkoja në këto momente, shkoja et, njëkohësisht. non, et elle n'est pas du tout le style de fille que j'aime, que je la trouve trop plastique. Déjà, Një sekondë tani, se kjo në intereson. Nuk është tipi vajzës që më intereson shumë, thotë që më të rejtë, është shumë plastike. C'est quoi trop plastique pour comprendre? pour moi, elle Qu'est-ce que ça veut représentait un modèle déjà comme une espèce de Barbie, quoi. Ah, d'accord. Ouais, Alors que moi, j'adorais les femmes avec... les filles qu'on avait, enfin les top modèles qu'on avait à l'époque, elles étaient incroyables, il faut se rappeler. Hein, vraiment, les filles étaient d'une beauté incroyable. Et bon, je ne vais pas dire les noms, mais que ce soit Shelley Smith, etc. Mais il y a des filles que j'ai fait en photo qui étaient vraiment nues, qui étaient magnifiques, quoi. Në qoftë se kujtohemi thot për top modelet e viteve 90, që të gjithë si njëri nuk kishin lidhje me profilin e Melanisë. Melania ishte si kukull Barbie. Si kukull Barbie. Gjoksi kishte të bërë. Ndërsa këto stili i bukurisë femrore në vitet 90 Mon ex-femme à l'époque, ishte shumë më klasike, ishte tjetër lloj estetike. Dhe ish gruaja ime, thotë Aleksandri. Mon ex-femme, qui à l'époque Qui était top modèle. Voilà, qui était top modèle, c'était plutôt elle qui choisissait les filles que moi, quoi. Ishte ajo që zgjidhte më shumë. Kjo më do të gjithë, bravo. Bravo. Me njerë pasi u lidh me Donald Trumpin, ju e dini të gjithë, Aleksandr, Egla, Bert, ju e dini që u hapën llafet që Melania mund të jetë një agente ruse. Ils ont dit partout que Çështje e rreqebullës. Janë rreqebullës. Jo, mos e shata, tani mos e shata që nuk është kështu. Jo, nuk po sha, është histori rreqebullës. Tash e kemi gjithë. Ju besoni këto, Aleksandr, që ajo mund të ketë edhe nga shërbimi rus? Putini kishte zakon në ato, kishte traditë në ato kohë që të mbritet dhe rekonte. Ce qui est bizarre, c'est que la façon dont elle était n'est pas une fille, même de 25 ans, dans le public ou n'importe quoi, qu'on va prendre. La façon dont elle répondait, et j'en ai parlé avec des journalistes, des amis journalistes américains, j'ai dit, tu vas voir, quand elle répond, elle répond comme si c'était une machine. C'est comme quelqu'un qui est préparé. Si u ka gati përgjigjet, edhe pse ishte 25 vjeç. À l'époque, Poutine est lieutenant-colonel quand même du KGB. Në atë kohë Putini ishte shefi KGB-s. Dans certains pays de l'Est, voilà. Donc c'est ça qui est assez amusant, c'est que d'un côté, il est lieutenant-colonel du KGB dans les pays de l'Est, notamment les Balkans. Et voilà. Et donc, oui, effectivement, tout le monde en a parlé entre nous, on en a tous parlé, parce que c'est vrai que elle posait des questions qui n'étaient pas des questions d'une fille normale. Në atë kohë, në fakt, ajo bën të pyetje të cilat Melania nuk ishin normale, qoftë për një modele ose për moshën e saj. Me thënë, tregonte që ishte shumë e përgatitur lidhur me temat caktuara ose. Dhe shumë interesante se këto që po thot tani Aleksandr Melanin, në fakt janë të gjitha brenda këtij konteksti ku po flitet kaq shumë për ndihmën që i ka dhënë Putini Donald Trumpin për një lloj tërheqje që kanë ata me njëri tjetrin, kuptimin një lloj mbështetje që Donald Trumpi flet gjithmonë mirë për Putinin, Putini gjithashtu u gëzua që ata fitoi. Pra gjitha kjo është në këtë kontekst. Po a mendoni se kjo mund të jetë një konspiracion i madh, Aleksandr, pra mund të jetë një legjendë e madhe urbane dhe nuk ka në fakt asnjë të vërtetë këtu brenda? Je sais pas si ça peut être une conspiration, mais en tout cas, c'est évident qu'il y a une direction, on va dire, une direction politique, c'est évident, qui va changer par rapport à Obama, qui était vraiment l'ennemi juré de Poutine. E keni parë besoj foto që ka bërë Aleksandri 20 vjet më parë Melanin që është nudo Sabri. Jo, le të tregoja Sabriut. Jo Melanin vetëm, Melanin me atë femën tjetër. Jo Sabri, shikoj këtu te ky ekrani këtu bashkë me Ermanin, Ermani se rite. Babë biri që shohin dy foto. Jo, nuk i heqim dot. Et on peut pas parce qu'on a des problèmes après. Je sais, c'est pas drôle. Oui, c'est pas drôle, hein. Ledio, heqim dot shiritat plak tani se vajti ora, po bëhet 12 natës. Po kërkojmë edhe autori, po kërkojmë. Po kemi probleme, o plak, kemi probleme, jam dakord, se ti kujton se dua unë. Ja, një sekond Berto. A Ledio, heqim dot shiritat. Jo, nuk mund të heqim, jo. S'ils savaient ce qu'on a fait. Non, mais on peut pas parce que nous on veut. Non, mais quand on a fait ça, s'ils savaient ce qu'on a fait de plus, quoi. Parce qu'elles étaient vraiment l'une sur l'autre, quoi. C'est vrai? Ja, hoqi.
Là, maintenant, c'est Ouais, mieux, j'ai là. fait sortir l'équipe et j'ai fermé la porte. E shef tani Sabri? E gjendo cila është Melania këtu? Cila është Melania këtu, Sabri? E gjendo termal. Cila është Melania? Ja, se di. Nuk e njohin cila është Melania këtu, Egla. Ajo djathas. Sel à droite? Është general për bobin, unë si një këtu. Ermali si njef, se Ermali është shumë... Cila është sipas teje, Sabri, Melania Trumpi këtu? Djathas apo majtas? Djathas, ajo e djath. E gjeti? Djathas si bje. Djathas. Për të gjithë ne, djathas nga ekrani ishte ajo që është këtej. Il a trouvé? Mélania, elle est à droite et, À droite. et Oui, Maëlle voilà. à gauche, oui. E gjeti Sabri dua trokiti, e gjeti Melania. 25. Do rinim pa fund me Aleksandrin. Në fakt, Aleksandr, duhet thënë që në fakt ju keni kohë, në fakt keni rreth një vit, sa keni njiheni bashkë, Egla? On fait une an qu'on se connaît. Ouais. Oui, je crois, ouais. Pak a shumë një vit. Il me semble, ouais. Aleksandr, a mendon Egla ndërkohë është dhe modele, apo jo, përveç se studion për aktrim në Cours Florent, në Paris? En tant qu'actrice, je suis aussi... Elle est aussi modèle, je sais pas moi, on peut l'appeler modèle? Top modèle, non? Appelée à mannequin. Ouais, elle fait de la mode. De la mode. Donc, effectivement, on Donc. peut l'appeler mannequin. A mendon, Aleksandr, jemi të themi gjëra se ku i dje se ç'do, a mendon që Egla mund të ketë një fat të ngjashëm me Melanin? Moi, je peux... Pra, tani që punon me ty, që ti ke bërë foto Eglës. De Mélanie. Bah, j'espère pas qu'elle se marie avec Donald Trump, quand même. Jo, po me një të ngjashëm si Donald Trumpi. Quand même, dis ça. Non, moi, je pense que... Ja, shikoni fotot e Je Eglës, pense tani que letë do i... Egla, elle a deux choses qui me Kjo është foto plaisent. që kam qefun, Il y a kjo, deux choses Egla, qui me c'est pas plaisent pareil. en elle. C'est la première, c'est que elle a un vrai potentiel au niveau de la mode. Jepi Egla. Atëre... A që pëlqen te Egla, dhe të përkthejmë. A që pëlqen te Egla është se ka dy potenciale përsa e përket modës. Et la deuxième chose, c'est qu'elle se bat pour quelque chose pour lequel je me bats depuis toujours, c'est-à-dire le droit des femmes, et le droit de s'exprimer. Dhe Egla përveç tjerave nuk është thjesht një modele e thjesht, por Egla ka një betejë, ka një luftë, ka një kaos që mbron, që është lufta për mbrojtjen e Politike... lufta të drejtave grave. Les femmes, pour moi, doivent prendre les rênes et un petit peu décider des choses, même sexuellement, quoi. Gratë duhet marrin... Gratë do të marrin frenat e pushtetit, thotë... Dhe të vendosin vetë dhe të ka kenë drejt. zgjedhjen e lirë. Ka drejt, Aleksandri. Po, gratë të Aleksandri do të marrin frenat e pushtetit dhe duhet që... C'est très beau, drejtën regarde. për të zgjedhur. Ce qui était avant, là, Super. c'est très beau, c'est magnifique. Ça, ce c'est qu'on a tes fait. photos, ça? Ouais, c'est mes photos. Ouais. Këto janë gjitha foto i përshon një foto që ka bërë Aleksandri Egla, apo jo? On a fait ça pour des magazines à chaque fois et c'était trop beau. Puna që kemi bërë bashkë ka qenë një koncept që kemi zhvilluar lidhur me këtë që po thot me drejtat e Super. gruas, Jepi Egla tani. në fakt ndryshimi midis fotove të kësaj natyre dhe fotove që shohim për ditë ka një ndryshim shumë të madh. Këto janë foto të cilat tregojnë forcë, tregojnë kanë një histori nga mbrapa, kanë substancë dhe kanë një mesazh nga mbrapa. Në përgjithësi, fotot që janë nude ose që janë foto që tregojnë pjesë intime bien në grackën e vulgaritetit dhe në grackën e provokimit banal. Ajo çfarë ne duam që të tregojmë është që janë foto të cilat janë të inspiruara nga Marlene Dietrich, nga Madonna, Marilyn Monroe, të cilat kanë luftuar pikërisht për këtë. Kanë luftuar për të mos rënë në Ka që foto grackën kemi vetëm të tua, Egla, nuk kemi më shumë? Këto janë që... Po. Kemi sa përshme se këshim të sa më shumë. Ce qu'on s'est aperçu dans la mode, et c'est très important pour tout le monde, c'est que... Ja, një sekundë, Aleksandr. Këtu Egla, je duke u putur me një femër tjetër. Ah, j'adore. Ti ke për Aleksandr, c'est toi qui l'a fait. Ouais, c'est moi. Adoroj, J'adore Et cette pourquoi tu photo. adores ça? En fait, C'est toujours le ménage à trois, c'est ça? J'adore cette photo parce qu'elle représente... Ky vdes për tresha do plak, prandaj ka qef këto. Elle représente pour moi la beauté du ménage à trois et puis en plus parce que Egla était très amoureuse de Maëlys et réciproquement. C'est vrai? Ah, një sekund tani. Para thot i dua thot sepse po e hap thesin ti pa para ai po. Po. Dhe thot Egla thot përveç tjera dhe thot veç fakti që unë thot vdes për këto menazha trua pra që janë për këto treshet. Egla thot Aleksandri edhe dashuronte ran dashuri me këtë vajzën që puthet. Dhe tani Egla ç'është kjo histori, kjo është i vajzë shqiptare apo jo? Jo, është franceze. Është franceze. Dhe tani Aleksandri bën shaka apo është e vërtet?
Jo, nuk bën shaka. Nuk bën shaka. Nuk bën shaka. Është një marrëdhënie shumë e bukur që kemi bashkë, lidhur me punën, me jetesën e përbashkët. Pra të themi që ju bëni një jetë të lirë, e glatë ti, Aleksandri dhe kjo vajza, që quhet? Majlis. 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 Pra në i familje, Aleksandri vazhdon. Très bonne mannequin, très bonne mannequin. Aleksandri është superpozues femrash. I pa para, plak. E, qerë. Është Photoshop momentin. human. Po ja, po, do t'jetë dhe merite Eglës kjo. Human Tous Photoshop. tous mes amis milliardaires, ils me disent t'as vraiment une sale vie. Gjithë miqët e mi miliarder më thonë, I qelbur. ke vërtet një jetë i qelbur dhe kjo qerë meriton për të dy. Po Aleksandri, gjunaqës është dhe shoqet tjetër. Si e ka jamin e gla? Majlis. Që se morë dhe Majlisin me vetën? Majlis ka... Ishte bërë tamam menazhatrua. Majlis, elle devrait être là, non? Ou c'est plutôt vous deux et Majlis, elle vient de temps en temps, Alessandre, comment ça marche? Elle travaille, punon. D'accord, elle est occupée. Në D'accord, vendet ndryshme të- meriton për Eglën dhe për Aleksandrin një super big up, zoja zotërin. Ça, c'est pour les sourds, ça, non? C'était à Thierry qui... Oui, mais tu sais ce que c'est ça? Ça, c'est pour dire, ça, c'est le langage des sourds. E, Egla, unë të falenderoj ashma se që merë dhe bashkë me Aleksandrin këtu, nuk e di kur të shifejmë prap. Kur të shifejmë prap? Kur të duash? Ju do rinit sa ditë në Shqipëri, apo jo? Jemi deri të ejten, me 21. Dhe interteniten. Pra do takohemi, do pimi kafe, do pimi gotë vera. Patjetër. Ah, Alexandre. Me kënaqësi, on va. Moi, je vous laisse maintenant. Je vous laisse. Et là, on va se voir là jusqu'à jeudi là. oui. Vous serez là. Bien sûr. Vous serez à Tirana. Oui. Patjetër. Donc, on va s'appeler. Kënaqësi. E, i farenderojmë për sjelljen me dua trokitje dhe me muzikë Aleksandro de Basville dhe Egla Argji, zoja zotrinj, me shumë farenderime. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses.